Përshëndetje. Në videon e kaluar pam bashkëtingëllorët e zeshme, sot do të shojmë bashkëtingëllorët e pazeshme. Tingulli parë është tingulli P, njësës në Shqip, pen. Dhe dyti T, T, dhe i treti K, cat. Pra, pen, stilolaps, T, çaj, dhe cat, mace. Mbas këtyre tre tingujve do të diskutojmë pak më vonë në një video tjetër, por mbas këtyre tre tingujve nuk do shqiptohen si në shqip, por do kemi një h të vogël në shqiptim e cila nuk i jepet nëpër fjalor. Pra, jo pen, po pen. Jo ti, po ti. Dhe jo cat, po cat. Do i rikthehemi sërish këtij rregulli që ka të bëjë me shqiptimin, është shumë i rëndësishëm, por do flasim për një video tjetër. Tingulli F, fan, ventilator, njëri kuptim, ose kuptimi tjetër është edhe tifoz, mbështetës. Më pas, ky simboli si O me një viz në mes është tingulli Th. Ndërsa nga ana tjetër, tek bashkëtingëllorët e zesh me videon e kaluar pam që ky si O, simboli O, me pa vizën në mes, por me një kryq sipër ishte tingulli Dh. Këtu nuk është kryq sipër, por është viza në mes është tingulli Th. Th, i dhe ne me bishtë zgjatur herën e kaluar thamë që është në g. Së bashku bën thing, gjë, diçka ose gjë. Kemi s, njësoj si në shqip, si, det, njëri kuptim, shikoj, kuptimi tjetër, shqiptimi është njësoj. Ndërsa ky simbol si s e stërgjatur është tingulli sh. Pra sh dhe u e gjatë shu, këpucë. Kur për para shës del tëja, formohet tingulli që. Paka shumë e një të gjëndodhë dhe në Shqip, kur fjalet fliten shpejt dhe kemi të në dëshën bashkë, ne automatikisht e kalojmë në që. E një të gjësh dhe në anglisht, pra tëja, se zjatur është që, të dyja bashkë bëjnë që, pas të kemi e me kokë poshtë është e, që, që është karige. Në në shqimë amerikane dhe ishte qërë, pra do shqiptohet kjo rëja e vokull që është sipër. Dhe në fund kemi h, që është një sosin shqip hand, pra h, me disa së dhejës në dë, hand, dor. Te diftongjet, diftongjet janë dyzanore gjitur njëra me tjetërën, atër. Kemi e, si tek pay, paguaj. Kemi i, haj, i lartë, oj, pa, kjo si cë së prapëthi, me dy pika ne e pam të këzënore të gjata që ishte o e gjatë. Këtu është paka shumë o e shkurtër së bashku me imë, sepse janë dy zënore bashkë. Oj, njësoj si te toj, lodër. Au, si tek nau, tani. E me këtë poshtë tham që është e shkurtër, bashkë me më në rëmë blakosur, au, si të në row. Diftongu au është vetëm për anglishtën britanike. E njëta fjalë row, resht, e kemi në fund në anglishtën amerikane, është kombinimi o dhe u e rumblakosur. Pra, në anglishtën amerikane nuk kemi asë njerë au, dhe në anglishtën britanike nuk kemi asë njerë au. Row, në shqiptimin british, resht ose radhë, dhe row, row, në anglishtën amerikane për pot një tim kuptim. Ndërsa, diftongu ije është kryesisht british, por gjendet në anglishtën amerikane. Pra, në rrasin konkret, f, i dhe e është fear, frik. Në anglishtën amerikane, në disa zona do jetë shqiptimi fear, pra do shqiptohet edhe eja, do shqiptohet edhe eja, në disa zonat të tjera do jetë vetëm fear, pra pak të ënë. Të keni parasysh të dyja janë mëse të hasura në anglishtjen amerikane. E njëta gjëve me diftongun e. Në anglishtjen amerikane, kjo fjallë do shqiptohet ose hair, pra flok, ose hair, pa ën, duke hequr ën. Nëse në british është vetëm hair, flok. E njëta gjë me diftongun u dhe ë, power, në british, power në amerikane. Ok, pam diftongjet, do kalojmë në videon tjetër, do shikojmë aspektet e fundit të simboleve fonetike.